E tani shikua se shkua për intervjisën e parë në studio, do të flasim për edicionin e parë të konferencës ndërkombëtare të autizmit, e cila nis sot dhe zgjat 3 ditë deri me datën 17 nëntor. Për të biseduar për këtë temë, un kam tre të ftuar, kam Arita Zenullaun, e cila është koordinatore e konferencës. Mirëmëngjes, mirë se na erdhe. Mirëmëngjes, faleminderit për ftesën. Faleminderit që je këtu, sepse kemi dy të ftuar të cilët do të jenë ligjërues në këtë konferencë. E kemi zotrin Ermal Vogler, i cili do të flet për çasjen mjekësore. Good morning, welcome. Thank you so much. Yes. Welcome. Yes. Dhe Bojan Radić, i cili do të flet për çasjen e sjelljeve. Good morning. Welcome. Good morning. Thank you. Për këtë jo si mungon, kështu që Arditën e kemi këtu, e cila edhe do të na flet për anën organizative, por edhe do të mundohet që do të na e përkthej këtë bisedë. Kështu më njëherë po e nisim me Arditën. Arditën, të flasim për idenë e autizmit. Pse deri më tani na ka munguar një konferencë e tillë? Është një temë e cila është aktuale dhe është shumë shqetësuese për neve. Kam pas rastin me taku shumë prindë dhe shumë persona që nuk kanë pas shumë informata për autizmin, edhe pikërisht kjo është një ndër arsyet e cila na ka shty neve me organizu diçka të tillë në Kosovë. Konferenca është një ngjarje shumë e madhe ashtu qysh e shohim na, edhe është një ngjarje e cila ka me përfshi çështje të ndryshme, tema të larmishme, teknikat e fundit në botë që përdoren për trajtimin e personave me autizëm, qasjen multidisciplinare, edhe ku kam ofru mundësia që pjesëmarrësve me pa nga afër se si ekspert prej vendeve të ndryshme të botës trajtojmë fëmijët me autizëm, çfarë teknika përdorin edhe si i menaxhojmë këto probleme. Po ta pyesim zotë Emar se çfarë konkretisht do të na flet për çastjen mjekësore. She is asking what you concretely will teach on the conference about the medical approach. It is not so much medical, but it's physiological, to improve the physiological function in the kids with autism, which started back in 1999. Nuk është komplet qasje mjekësore, ma shumë cilësohet si qasje fiziologjike që ka të bëj me, do më thonë, fillan prej 1999-ës. I was forced by parents of autistic children to help them. I'm a laboratory man doing nutritional testing, and we founded the Autism Research and Treatment Center. Po se që është shty prej prindve cilët janë me që kanë fëmijë me autizëm, që me i trajtu ata, ky punon me një laborator për nutricizëm, ku i trajton fëmijët e tillë. Okay, and we have people also from this area of Europe, Albania, coming all the way to Holland, the Netherlands, for treatment, but better it can. I will help you people to do it here also. Ka shumë persona që vinë nga këto edhe nga gjithë Europa që shkojnë të kë edhe ndjekin trajtime edhe po thëtë që për mu ka me qeni ndjerë nëse one kam më mundu me ju ndihmu këtu që një të njëme e ba edhe në Kosovë. Ta pysim Bojanin për të qasin e sileve, që ka dhe të në ligjeroj kë? For the behavioral approach, what you will teach on the conference? I will teach about ABA. ABA is the only evidence-based therapy in the world for working with kids with autism. Po tregon që ka me ligjëru për terapin ABA. Terapia ABA është njëna prej terapive që është e bazune në evidencë për trajtimin e personave me autizm. I will take only one part of ABA, it's called discrete child training. That's the most common technique that professionals and experts use in their work. Po tregon që ka me marrë vetëm një pjesë të ABA, është Discrete Child Training, që është një teknikë cila është ma e përdorne prej ekspertve ku do në botë. I will try to show with the videos and with the literature
to right way how to approach the kid and try to give a closer approach to the professional, how can they integrate DTT in the kids' life with autism? Po tregon që kome tregu për mes videove se qysh ekspertat, terapistët mundën me përdor discrete trial training me fëmijë, qysh me u qoste ta me një teknikë të tillë. And I really hope that we will try to implement discrete trial training and ABA techniques in Prishtina here in Kosovo to work with kids with autism because it's really show really great results with the kids. Po tregon që kemi më mundu që një teknikë të tillë me implementu në Kosovë, konkretisht në Prishtinë me persona të tillë, ku mi trajtu persona të tillë me një teknikë që është e njohur këtu në botë. Çka do të përfitojnë prindërit? Po na shohim shumë prind këto momente, jemi direkt pra, edhe kanë fëmijët me autizëm. Kjo është një lajm i mirë për këtë konferencë dhe për ekspertat të huaj, siç e kemi zotrin Eman nga Holanda, që të ketë mundësinë t'ju ndihmoj fëmijë me prekur me autizmin. Çka? Konkretisht, prindërit do të përfitojnë shumë informata, për shkak se do të kanë me pa për sofër mi se qysh trajtohen fëmijët kudo në botë, e që një mundësi të tillë kemi me ofru shumë shpejt në Kolegjin Heimerer, ku kemi me ofru shërbime të licencuara, edhe gjithçka që kome u prezentu në konferencë, do të mundohet që mu prezentu në formë më të lehtë mundshme, që me e po print, me e pas më të lehtë, me e kuptu se qysh mundet me u trajtu fëmijët që janë të prekur prej autizmit, edhe diçka që, do më thënë, target grupi jo janë edhe profesionistët, e rritë ashti që i kemi, logoped, psikolog, ergoterapist që kanë mundësime, po edhe prej një perspektive tjetër se që shtrajtohen personat e tilë. Kemi më mundu që me rritë vedisimin për personat me autizm ku do në Kosovë. Super, të fisim zotrin Emar se si e ka me ndu që do të na ndimoj neve në Kosovë, ka artash në këtë konferencë, nuk do të na qëndroj gjatë, a do të na këthejë, cilë është metoda dhe mënyra që e ka vendosër të na ndimoj? She is asking how you are planning to help us. We know that now in this conference you are coming to teach and you will stay for a short time, but in the future, do you have plans, future plans? It has always been my plan to come more here in this area of Europe. There is new advancement, yes? Mm-hmm. So we have a test, Nagala's testing in the laboratory for cancer patients, but one doctor in USA, he found it's also used for autistic children. And he saw additional improvements. And then he found more and more kids can lose the diagnosis of autism. And if that happens, I feel happy too. So that's what I want to help you people. I can come back easily. No problem. Yes. Shumë e vërtet që profesori ka me qëndru këtu vetëm për 3 ditë, për konferencën, mi po kjo është vetëm një fillim për cilin na e kemi njës bashkëpunimin me profesorin, edhe kjo po tregon që në qendrën e ti, atje ku punon, e kanë testin në galase, të cilin e përdorin, ta sfundi është ka dalë që mundet me u përdore edhe personat me autizm, gjo që një test të tjilë kemi me u mundu me esjilë edhe këto në Kosovë dhe me në ndihmonive. Okej, ta pysim Bojanin me ligjëratën e ti, lidur me esjiljet, qëka me ndonë sa do të ketë kë fuqi që edhe ne ta kuptojmë atë, po edhe cilë ndryshime me ato, a i përmendi majre që do t'i cilë ato edhe vizualisht në fotografi dhe video gjirime. She is asking with your lectures how you are planning to transfer the knowledge to the parents and therapists, and how you will do it to make the parents and the therapists to understand better the therapy and the ABA and how they can approach. You told us that you will show us videos and pictures, but actually, concretely, how? Yes,
I will show a lot of videos, I think from 8, and I hope I make a presentation, I think, for everyone, and I use some professional words, use some simple words, and those words everyone can understand. And the videos that we made, that's the videos that we work in our center with our kids. Okay. So I show on the video how we develop language. I show in the video how we develop if kids have some sensory motor problems, if he has problems with understanding, if he has problems with generalization. Po tregon që në brenda ligjëratave të ti, ky është mundu që me përdor fjallë të thjeshta, një gjuhë të thjesht që mundet me u kuptu prej prindve, mirë po ka përdor edhe termaj të cilat janë shumë të leta me u kuptu edhe prej profesionistve. Në brenda prezentimit të ti ka përfshi video të cilat se qyshi ka trajtu fëmijët në qendrën e ti edhe mundet përmes videove me tregu se qysh është puna në praktikë. Okay, and they are short videos, let's say 1 minute, half minute, okay. And it's exactly just showing the technique, how to do it and how to use it. And it's really simple to get it. And after the movie, I'm explaining the technique and how I use it. Videot kanë me qenë të shkurta, ku tregohet vetëm pjesa e teknikës se qysh përdoret trajtimi, edhe mas videos kuj ka me e shpjegu se qysh mundet me u përdor një teknikë të tjilë. And on the end, for the experts, I put the table with, let's say, 25 questions that they have to answer if they are using good technique. So they will have some like curriculum, some guide, how to use technique in a good way. Në fund të prezentimit të ti, kjo e ka vendosë një pytësor, le temi, që i përfshin disa pytje, për cilat pysin personin që është e përdor terapin, se nëse është e përdor mënyrën e duhur, qëfar probleme ka hasë dhe qëka mundet me përmisu, qëka e kishë bo ato që me u përmisu. Okej, i më shturin, fund bisedës tonë, diçka për fund, që fëse kishëm e shtu? Diçka për fund është... Një format shtetës, ku të bëhet konferenca, është e hapur për qytetarët, që të vinë ata. Faleminderit. Diçka që kisha desht me njoftu është thirrje që me ardhë dhe me marrë pjesë në këtë konferencë, është konferenca e parë ndërkombëtare që po ofrohet për personat me autizëm. Konferenca ka më zgjatë 2 ditë ku do të ligjërohet. Mirë po dita e parë që është sot, të më thonë është ceremonia hapëse e konferences, e kemi një koncert i cili fillon prej orës 6, edhe ku kanë me performu personat me autizëm, me disa aktivitetet të ndryshme, e mandej prej nesër fillojmë me konferencen. E kemi lanë si mundësi të hapëne që personat cilët janë të interesun, mundet me arë direkt në konferenca të, edhe mundu me e ba registrimin, përshkak se kom bërej që shumë persona na kanë shkru që kanë pas probleme me aplikimin, edhe kemi edhe persona cilët janë prej vendeve të ndryshme që kanë shprej interesimin me na u bashkan gjitë, kështu që kushdo që ka mundësi edhe ka interes për këtë fush, kishtë qenë mirë me u bashkan. Prindërit, të vinë vetë apo të vinë me fëmijën? Cila është ideja? Për neve është e rëndësishme që me qenë prindrit, përshkak se ligjëratat edhe videot janë të tila që mundet me u kuptu vetëm prej personave më të rritën. Nuk ka problem nëse ata i sillen fëmijët mirë, po mendoj që kishë qenë më mirë nëse kishë në vetëm prindrit. Thank you for coming in my show. I wish you all the best and we will wait you again to come to Kosovo to help us, Tomas and Bojan. Thank you. Okay. Thank you too. Thank you. Thank you.